Temperaturat e larta të këtij fillim qershori sollen në Shëngjin një numër të lartë pushuesish. Ata pushiojnë bregdetin e Shëngjinit, qetësinë dhe pastërtinë, e po ashtu kushtet komode dhe të përshtatshme të hotelerive. Shumë mirë, organizimi shumë i mirë, dyqanet plot, restorantet, shërbim të shkëlqyshëm. Çfarë thënë? Hoteli është i mrekullueshëm, këto hoteli ku jemi neve me të vërtetë janë shumë të mirë. Në bar aty shërbejnë çuna të rinj, shumë elegant, shumë të qeshur, të pyesin si u gdhive, çfarë dëshiron. Si është plazhi, si janë kushtet? Oh, shumë të mirë. Mirë, shumë të mirë, pastërti është. Ndoshta nuk është dhe shfrytëzimi maksimal tani, ka pak njerëz, por prap pastërti është, pastërti. Pastërti në rregull. Ishin edhe vite të tjera, po. Po, ky është viti i tretë që vi unë këtu në Shëngjin. Edhe na pëlqen më shumë më mirë këtu tani se sa në Durrës, është shumë rrëmuj. Plazhi është bukur, pushimin po e bëjmë ashtu. Si po mundemi, po mirë. Përgjithsi, kushtet janë të mira, pastërti ka, respekti mes nesh është, dhe me thonë, nivel, edhe jemi të gëzushëm, me kalem kohën kështu, pa vrejt që ka ndryshime, është, vërtet është një atmosferë për mrekulli, bukur, po shiqër zotit, Perëndia që në ka mënësu kështu, këtë vend bukur Shqipërisë, Kosova, e Shqiptarisë gjithandej. Shëngjini shumë mirë duket, unë kam edhe shpinë këto dhe... Vinë që të fundjavë. Okay. Në krasi me vitit e kaluar, si ju duket Shëngjini? Tani, sot është dita parë, zdi që thëmë, ambienti duket i mirë, të tjerët të shohim. Plazhi i Shëngjinit, Tiranës së Hedhur dhe Talës janë ndër destinacionet më të parapëlqyera, sidomos për pushuesit nga Kosova, të cilët për shkak të afërsisë, por edhe mikpritjes që gjejnë në Lezhë, bëjnë numrin më të lartë të pushuesve në këtë bregdet.